Ish kryetari i bashkisë së Durrësit Van Gjush Dako është marrë zyrtarisht i pandehur. Ai akuzohet nga prokuroria e posaçme për shpërdorim të detyrës në të paktën dy raste. Dako kërkoi që të gjykohet me një proces të shkurtuar. Arrestohet në Gjermani Vladimir Kola, i shpallur në kërkim si autor i vrasjes së Briken Sanaj të rreth 2 vite më parë në zonën e Kodrës së Diellit në Tiranë. Interpol Tirana ka nisur më njëherë procedurat e ekstradimit të 41 vjeçarit në Shqipëri. Bashkimi Evropian do t'jap 420 milion euro për aksin e ri hekurudhor nga Durrësi deri në kufi me Maqedoninë e Veriut. Fondi është pjesë e financimit prej 2 miliard euro që Brukseli ka parashikuar për rrjetin hekurudhor të korridorit të 8. Afro 183.000 italiane kanë vizituar vendin ton gjatë 3 muajve të parë të këtij viti, rritjen më të madhe pas vendeve të rajonit e mbajnë anglezët dhe gjermanët. Interes në rritje bëret edhe tek turistët nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Teksa Izraeli po përgatit hakmarrjen për sulmin iranian të fundjavës, Washingtoni beson se ajo do të jetë e kufizuar. Irani ka boshatisur ndërkohë disa baza në Siri që mund të jenë shenjestra kryesore të hakmarrjes së Tel Avivit. Formacioni më i kushtueshëm i Europiani që do të mbahet në verë në Gjermani vlen mbi 1.1 miliard euro. 11 lojtarët e formacionit idealu përkasin përfaqësuesve të Anglisë, Francës, Portugalisë dhe Spanjës. Mbappé kryeson listën. Akademia e futbollit Manchester City që do të ngrihet në Durrës pritet marrjet shumë shpejt. Projekti i prezantuar ka si synim të tërheqë talentet nga i gjithë rajoni i Ballkanit. Kryeministri Rama tha se ai do të jetë mbështetje për të rinjtë. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni i lajmeve të orës 15:30 minuta. Do shohim bashkë një përmbledhje të zhvillimeve kryesore të ditës. Van Gjush Dako është marrë zyrtarisht i pandehur. Ai akuzohet nga prokuroria e posaçme se gjatë ushtrimit të detyrës i kryebashkiakit Durrësit ka shpërdoruar detyrën në të paktën dy raste. Gjykata e posaçme pranoi kërkesën e SPAK dhe mori të pandehur ish kryebashkiakun e Durrësit Van Gjush Dakon. Ai do të gjykohet me dyshimet se ka shpërdoruar detyrën në dy raste gjatë ushtrimit të saj, teksa kërkoi që në procesin ndaj tij të procedohet me gjykim të shkurtuar. Thëndryshe, në rast se gjendet fajtor dhe dënohet sipas kërkesës së SPAK, do të përfitojë ulje të dënimit. Bashkë me Dakon të pandehur për akuzat e shpërdorimit të detyrës dhe falsifikimit të dokumenteve u morën edhe 8 persona të tjerë. SPAK thot se Dako bashkë me ish vartësit e tij të pandehur dhe ish zyrtar të tjerë shpërdoruan detyrën së pari në lejimin e ndërtimit të një pallati në Durrës, leja për të cilin u dha nga bashkia pas ndërtimit. Gjithashtu edhe në përllogaritjen gabim të fondit limit për tenderin e dhënë për restaurimin e vijës bregdetare. Van Gjush Dako u hetua fillimisht në masën e sigurisë arrest në burg dhe prej një muaji prej gjykimit në arrest shtëpie. Sali Berisha dhe dhëndri i tij Amar Bërmalltezi do të qëndrojnë në arrest shtëpie. Gjykata e apelit ka rrëzuar sërish kërkesën e tyre për ndryshim të masës, çka sipas avokatit të tyre tregon se zvarritja e kësaj çështje bëhet me kalendar politik. Gjykata e posaçme e apelit rrëzoi një tjetër kërkesë të bërë nga ish kryeministri Sali Berisha dhe dhëndri i tij Amar Bërmalltezi për heqjen e masës së sigurisë arrest shtëpie. Për avokatin e ish kryeministrit Genz Gjokutaj, ashtu si vendimet e gjykatave dhe hetimi ecën me kalendar politik. Ai konsideroi të padrejtë mospranimin e provave që kishin dorëzuar. SPAK-u dhe GJKK-ja nuk dëgjojnë. Ata kanë filluar të çajnë praktika antiligjore, antikushtetuese. Kjo është njëra e disa që gjykatat nuk pranojnë ndryshimin e masave të sigurisë për Berishën dhe Malltezin. Të dy ata akuzohen nga SPAK se janë përfshirë në korrupsion gjatë procesit të privatizimit të ish kompleksit Partizani. Akuzat të cilat janë mohuar nga ish kryeministri dhe dhëndri i tij, të cilët thonë se hetimi nisi për arsye politike. Krye prokurori Olsian Çela thotë se Shqipëria për momentin nuk e ka të nevojshëm një kod të ri penal. Gjatë raportimit për para këshillit të lartë të prokurorisë për punën e prokurorisë për gjatë 2023-shit, ai tha se drejtësia aktualisht ka sfida të tjera.
Për prokurorin e përgjithshëm Olcian Çela, bërja një kodi të ri penal nuk është e domosdoshme. Teksa raportoi përballë Këshillit të Lartë të Prokurorisë mbi punën një vjeçare, Çela tha se sfidat e drejtësisë aktualisht janë të tjera dhe se për një kod penal do të duhet të punohet me vite. Koti sot është në fuqi, është një kod i cili i ka rezistuar kohës. Binga ime është që sot ai është duke shërbyer më së miri veprimtarisë funksioneve të gjithë sistemit të drejtësisë penale në Shqipëri. Në mungesë një analize të nevojës një kodi të ri penal, unë e kam shumë të vështirë sot që të jap një përgjigje mbi vlerën e projektit. Dhe unë nuk mendoj që një kod penal mund të hartohet në një kohë kaq të shkurtër. Gjatë 2023-shit në të gjitha prokurorit në vend ka një trend ulës e hetimeve të nisura, por kjo jo për shkak të uljes së kriminalitetit. Vlerësojmë se në këtë ulje ka patur ndikim edhe memorandumi i bashkëpunimit me policinë e shtetit dhe trajtimin e referimeve të tjera që dukshëm nuk përmbajnë elemente të ndonjë vepre penale. Marrëveshja e cituar nga kryeprokurori është bërë me qëllim uljen e ngarkesës, teksa prokurorit ende vijojnë të kenë vakanca shqetësuese. 177 prokurorë në prokurorit pranë gjykatave të shkallës së parë ose 101 prokuror më pak krahasuar me numrin organik. I pyetur nga gazetarët për sulmet ndaj kreut të SPAK Altin Dumani, Çela tha se atyre ju përgjigj KLP-n në deklaratë. Po përgjigjen për sa ju bëtë pjotin e ka dhënë dashme këshirë lartë i prokurorisë, i cilë është dhe organi që... Policia Gjermane ka arrestuar Vladimir Kolën, i shpallur në kërkim si autori vrasjes së Briken Sanaj, të rreth 2 vite më parë në zonën e Kodrës së Diellit në kryeqytet. Ndërkohë, menjëherë Interpol Tirana ka nisur procedurat për ekstradimin e 41 vjeçarit drejt Shqipërisë. Pas rreth 2 vitesh arrati, prangoset në Gjermani Vladimir Kola, i akuzuar si autori vrasjes së Briken Sanajt, ngjarje ndodhur në 30 tetor të 2022-shit në zonën e Kodrës së Diellit në Tiranë. Arrestimi i 41 vjeçarit u krye në qytetin e Gelsenkirchen, aty ku u lokalizua nga autoritetet falshkëmbimi të informacionit me Interpol Tirana. Për ngjarjen që është vënë në akuzë Vladimir Kola, policia e Tiranës ka vënë në pranga një shtetas kosovar dhe ka shpallur në kërkim një tjetër, pasi dyshohet se siguruan makinën e përdorur në vrasjen e Briken Sanajt. Shkak i vrasjes së 39 vjeçarit dyshohet të jetë bërë gjakmarrja. Zanafilla e të cilës nis prej vitit 2012 në Lezhë, kur familjari i Vladimirit u plagosë rënd nga i vëllai i viktimës. Për arrestimin e Vladimir Kolës në Gjermani reagoi dhe ministri i Brendshëm Tauland Balla, i cili përgëzoi policinë për operacionin e kryer në bashkëpunim me autoritetet gjermane. Me këto të fundit, Interpol Tirana ka nisur procedurat e ekstradimit të 41 vjeçarit në Shqipëri, aty ku dhe akuzohet për vrasje me paramendim dhe mbajtje e palie dhe prodhim me armëve shpërthyese dhe municionit. Deklarata e Këshillit të Lartë të Prokurorisë kundër sulmeve politike ndaj SPAK është përshëndetur edhe nga ambasada amerikane në Tiranë. Në një reagim në rrjetet sociale, ambasada thotë se SBA qëndron në krah të qytetarëve dhe profesionistëve të drejtësisë. Do të vazhdojmë të qëndrojmë në krah të shumicës dërmuese të qytetarëve shqiptar që mbështesin institucionet e reja të drejtësisë dhe rolin kyç që ato luajnë në demokracinë e Shqipërisë. SBA qëndron në krah të profesionistëve të drejtësisë që respektojnë ligjin dhe që do të mbështesë të gjithë ata që kërkojnë të japin fund pa ndëshkueshmërisë, shkruan ambasada e Shteteve të Bashkuara. Në mbështetje të punës së SPAK është shprehur edhe ambasada britanike në Tiranë. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi pranon se uzinat e armëve në Poliçan, Grangsh dhe Mjekës mund t'i rikthehen prodhimit. Duke folur për paramledhjes së qeverisë, ai tha se në bashkëpunim edhe me NATO-n është bërë një vlerësim i gjendjes së tyre aktuale. Qeveria ka vendosur në mbledhjen e sotme që të paguajë të gjitha detyrimet e prapambetura për punojësit e uzinës mekanike të Poliçanit. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi pranon se kjo uzinë, ashtu si dhe ajo e Gramshit dhe e Mjekësit, janë pjesë e projektit të qeverisë për t'i rikthyer në aktivitet prodhues përmes investimeve private ku shteti të jetë aksioner. Peleshi pranon gjithashtu se në bashkëpunim me zyrën e prokurimeve të NATO-s është bërë një vlerësim i gjendjes aktuale të këtyre uzinave të prodhimit të armëve. Që të dimë më mirë se çfarë kemi, sa është vlera dhe se sa investime do të duhen për ta rivën në punë. Ne duam të ndryshojmë qasjen nga Shqipëria 1 euro tek Shqipëria partnere në çdo investim. Në mbledhjen e kësaj të mërkurë, qeveria ka miratuar dhe ashpërsimin e kritereve për licencimin e tregtimit të fishek zjarëve. Por ndërkohë i pyetur, ministri i Brendshëm Tauland Balla ju përgjigj dhe deklaratave të kreut të SPAK-ut për dekonspirim në disa raste të operacioneve të përbashkëta nga ana e policisë. Më rezulton që nuk kemi asnjë operacion
të përbashkët që të ketë pasur e rrjedhjet informacionit. Një tjetër vendim i kabinetit qeveritar ishte edhe ai për krijimin e këshillit teknik brenda këshillit konsultativ qeveri-pushteti lokal. Në mënyrë periodike çdo muaj të kemi një takim midis të gjithë bashkive dhe të gjithë kabinetit qeveritar. Në këtë mekanizëm do të konsultohet çdo vendimarrje që ka lidhje me pushtetin lokal përpara se të miratohet nga Këshilli i Ministrave. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të drejtohet sërish gjykatës kushtetuese për mandatin e deputetes Olta Gjashka, dhe lajmi është bërë ditur nga kryetari i grupit Gazmend Bardhi. Grupi sot ka vendosur që do të ridepozitoj në gjykatën kushtetuese kërkesën sa i takon mandatit Olta Gjashkës, si shprehje e vullnetit plot që ne nuk mund të pranojmë që në vitin 2024 të shkelen hapur vendimet e gjykatës kushtetuese, të shkelen hapur vendimet e drejtësisë, duke i dhënë mbrojtje politike një eksponenti të lartë të majorancës. Dhe shpreh absolutisht indignatën time edhe personale, edhe politike, edhe në emër të grupit parlamentar, që të katër kolegët që janë rreshtuar me zotin Basha nuk kanë pranuar të përgjigjen thirrjes tonë për t'u bashkuar kësaj padije. Do dërgohet përmes një të pestës pa diskutim. Janë bërë bashkë mbrojtës me Edi Ramës, sigurisht me urdhër të Lulzim Bashës. Bashkimi Europian do t'jap 420 milion euro për aksin e ri hekurudhor nga Durrësi në kufi me Maqedoninë e Veriut. Dhe ky fond është pjesë e financimit për 2 miliard euro që Brukseli ka vendosur të japë për të gjitha aksin hekurudhor pjesë të koridorit të 8. Komisioni Europian ka nisur të vërë në zbatim investimin për projektet e kurudhore në Ballkanin Perëndimor, pjesë e korridorit 8. Përmes një njoftimi në faqen zyrtare të këtij institucioni bëhet me dije se kostoja e totale e kurudhës nga Durrësi në Bullgari arrin në 2 miliard euro, nga të cilat rreth 420 milion euro do të investohen në pjesën shqiptare në dy segmentet e kurudhës, nga Durrësi në Rogozhin dhe më pas nga Rogozhina në kufirin me Maqedoninë e Veriut. Përveç financimit, Bashkimi Europian do të ofrojë edhe asistencën teknike. Financimi i këtij rrjeti hekurudhor formon lidhjen e brendshme lindje-perëndim midis detit të zi dhe detit jon, duke kaluar përmes Bullgarisë, Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. Shtrirja lindore e koridorit 8, e cila ndërlidh Maqedoninë e Veriut me Bullgarinë dhe Shqipërinë, është pjesë e zgjerimit të rrjetit kryesor të transportit transeuropian. Sipas Bashkimit Europian, kjo strategji promovon investime në infrastrukturë që krijojnë mënyra transporti të qëndrueshme, të zgjuara, elastike, gjithëpërfshirëse dhe të sigurta. Në këtë kuadër, hekurudhat po marrin gjithnjë e më shumë vëmendje, pasi konsiderohet një rrjet më i sigurt dhe i besueshëm për transportin e pasagerëve dhe mallrave dhe me më pak ndikim në mjedis. Fondi Monetar Ndërkombëtar ka rishikuar me ulje rritjen ekonomike të vendit tonë për vitin 2024 dhe sipas raportit më të fundit të FMN-s, ekonomia shqiptare do të zgjerohet me 3.1% nga 3.3 që ishte bërë parashikimi më herët. 3.1% parashikohet të jetë rritja e ekonomisë shqiptare për gjatë vitit 2024 për të shkuar në nivelin e 3.5% vetëm në vitin 2029. Ka qenë ky projeksioni e Fondit Monetar Ndërkombëtar në raportin mbi perspektivën ekonomike botërore, ku për vendin tonë bëhet një rishikimi i zgjerimit të ekonomisë me 0.2%, më pak krahasuar me parashikimin e mëparshëm. Nga ana tjetër, parashikimet e Ministrisë së Financave për ekonominë e vendit arrin në 3.4% për 2024. Ndërsa Banka Botërore pret një zgjerim të ekonomisë me 3.3%, referuar shifrave të rritjes ekonomike në rajon, vendi ynë lëpas Maqedoninë e Veriut, Bosnjë-Hercegovinën, ndërsa rritjen më të madhe parashikohet të ketë Kosova dhe Mali i Zi. FMN tregon se ekonomia botërore parashikohet të përjetojë një stagnacion dhe të rritet në vitin 2025, ai sa u rrit në 2023-in me 3.2%, ndërkohë që sa i takon rajonit të Ballkanit Perëndimor, pritet të ketë një rritje të ngadalë të ekonomisë. Kjo për shkak të presionit të çmimeve, krizës për fuqi punëtore dhe rrisjeve klimatike. Një sondazh i realizuar nga Këshilli i Investimeve nxjerr në pas se informaliteti në ekonomi mbetet ende një shqetësim. Shfaqja më shpesht e tij është në fshehjen e taksave dhe nën deklarimin e pagave.
Digitalizimi dhe shërbimet elektronike vlerësohen me kontribut pozitiv në produktivitetin e bizneseve në vend. Këshilli i investimeve ka publikuar të dhënat e një sondazhi të kryer në 601 supermarje, ku evidentohen se një në 7 biznese ka nevojë për ekzistencën e një kanali komunikimi për mbështetje në përdorim të shërbimeve elektronike, kryesisht në aksesin e shërbimeve në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve. Perceptimi i biznesit ndaj informalitetit vazhdon të jetë në nivele të larta. Më shumë se një në 7 kompani mendon se përballet me informalitetin në aktivitetin e saj. Trendi është disi më i ulët krahasuar me vitin 2022, edhe pse në rritje krahasuar me 2019-ën. Bujqësia, tregtia dhe shërbimet janë sektorët me perceptimin më të lartë i informalitetit. Shmangja e taksave konfirmohet si forma kryesore e shfaqjes së informalitetit në vite, e ndjekur nga puna në të zezë dhe mosregjistrimi. Konkurenca e pandeshme si faktori kryesor që nxit informalitetin sipas perceptimit të biznesit gjatë viteve 2019-2022 është zëvendësuar me barën fiskale në nivel qendror gjatë 2024-s. Kryeministri Edi Rama ka njoftuar se Shqipëria është vlerësuar me një çmim të veçantë për ofrimin e shërbimeve elektronike në një forum të mbajtur në Porto të Portugalisë. Sipas tij, Shqipëria është vlerësuar me certifikatën e meritës për programin e mbrojtjes së veçantë për gratë papuna me 3 apo më shumë fëmijë të mitur, për të cilat shteti mbulon kontributet e sigurimeve shoqërore. Në këtë aktivitet u vlerësua Instituti i Sigurimeve Shoqërore për digitalizimin dhe përfitimin e shërbimeve online. Rama thotë se Shqipëria u dallua me shërbimet e saj me 26 shteteve. Afro 183.000 italianë kanë vizituar vendin tonë gjatë 3 muajve të parë të këtij viti, por rritjen më të madhe pas vendeve të rajonit e mbajnë anglezët dhe gjermanët. 183.000 italianë kanë hyrë në Shqipëri në 3 muajin e parë të këtij viti. Të dhënat e marra nga Ministria e Turizmit tregojnë se në krahasim me një vit më parë, turistët nga Italia kanë njohur një rritje me 67%. Përveç vendeve të rajonit që kryesojnë grupin më të madh të huajve të ardhur në Shqipëri, nga vendet e Europës, italianët mbeten grupi më i madh që e kanë vizituar vendin tonë nga janari deri në mars. Vendin e dytë mbajnë të huajt nga Anglia, pasuar nga Turqia dhe Gjermania. Në 3 muaj kanë ardhur në Shqipëri 42.000 anglezë. Një rritje kjo me 78% krahasuar me po të njëjtin periudhë të një viti më parë. Rritja ndjeshme vërehet edhe tek vizitorët gjermanë, të cilët kanë shfrytzuar klimën shqiptare për pushimet e dimrit, duke njohur një shtim me 74%. Një interes në rritje për këtë fillim vit vërehet edhe tek turistët përtej Oqeanit Atlantik. 29.000 të huaj nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë vizituar vendin e Shqiponjave në 3 muaj. Krahasuar me vetveten këtë 3 mujor, turistët nga Bosnjë-Hercegovina, Serbia dhe Slovenia kanë regjistruar rritjen më të madhe në numër krahasuar me vjet, me gati 2 fish më shumë të ardhur në Shqipëri. Sipas Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit, në 3 muajt e parë të vitit Shqipërinë vizituan 1.7 milion turistë të huaj. Rreth 1.000 qytetarë të Kosovës që kishin udhëtuar përmes Serbisë drejt Kroacisë dhe Hungarisë janë bllokuar në kufi, ku po i nështrohen marrjes në pyetje mbi UÇK-n. Vendimi i Beogradit ka shkaktuar reagime në Prishtinë dhe Bruksel. Qytetarët e Kosovës që po udhëtonin drejt vendeve të Evropës nëpër Serbi janë bllokuar në pikat kufitare Serbi-Kroaci dhe Serbi-Hungari. Autoritetet serbe nuk po i lejojnë ata që të kalojnë kufirin, ndërsa kanë mbetur të bllokuar tashe 15 orë. Një qytetare emrit të cilit nuk pranoi të bëhej publik, ka thënë për TV Klan se ndodhet në pikën kufitare Serbi-Hungari që nga ora 4 e mëngjesit të së mërkurës. Tha se autoritetet serbe po intervistojnë të gjithë qytetarët e Kosovës ku po i pyesin për UÇK-n, Ademja Sharin e shumë pyetje të tjera për ish-komandant të UÇK-s. Fatmir Hazhjolli nga zyra ndërlidhëse e Kosovës në Serbi ka thënë se kjo ka ndodhur në shenjë hakmarrje ndaj votimit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës për anëtarësimin e Kosovës në këtë institucion. Vetëm regjimet më autoritare i bllokojnë udhëtarët e një vendi tjetër me shpjegimin ky është një urdhër nga Beogradi. Ministria jashtme e Kosovës ka për të ditur se i ka njoftuar shtetet e Kuintit dhe institucionet e Bashkimit Evropian e të tjera për bllokimin e qindra kosovarëve në pikalimet kufitare të Serbisë me shtetet tjera. Eurodeputetja Viola von Kramon i ka bërë thirrje Serbisë që t'i liroj me njëherë shtetasit e Kosovës.
Serbia duhet të ndalë së turpëruari veten dhe menjëherë të liroj mbajtësit e pasaportave dhe letër njoftimeve të Kosovës që të kalojnë kufirin Serbi-Kroaci në Batrovc. Liria e lëvizjes duhet të sigurohet për të gjithë, pa diskriminim në baza kombësie. Rreth 1000 qytetarë të Kosovës besohet se janë bllokuar në këto pika kufitare. Ministri i Jashtëm Igli Hasani ka zhvilluar një vizitë në Hagë, ku është takuar me ish-presidentin e Kosovës Hashim Thaçi. Pasi doli nga ambientet e paraburgimit, Hasani tha se mbështetja e Shqipërisë për ish-krerët e UÇK-s nuk do të mungojë. Gjatë afro 3 viteve që ish-presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ndodhet i burgosur në Hagë, është vizituar nga disa nga përfaqësuesit më të lartë të shtetit shqiptar. Të dëmërkur, për pak minuta i ka patur mundësi të takohet me ministrin e jashtëm Igli Hasani. Ky i fundit flet për gjendjen e ish-kreut të shtetit Kosovës, i cili vazhdon të jetë në pritje të përfundimit të procesit gjyqësor së bashku me tre ish-luftëtar të tjerë të UÇK-s. Ishte vërtet mbreslënëse kurajo e ti, ekuilibri i brendshëm, qetësia dhe thellësia e vizionit që ka për të ardhmen. Hasani thotë se e ka siguruar Hashim Thaçin se mbështetja nga ana e qeverisë shqiptare nuk do t'i mungojë në asnjë moment. Diplomacia shqiptare, ashtu si dhe më parë, do të ngulë këmbë në zbatimin e standardeve për një proces gjyqësor të hapur e transparent, në respektim të plotë të drejtave të njerëzit sipas konventave ndërkombëtare. Prej nëntorit të vitit 2020, ish drejtuesit e UÇK-s Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi e Recep Selimi po përballen me akuzat për krime lufte. Teksa Izraeli po përgatit hakmarrjen për sulmin iranian të fundjavës, Washingtoni beson se ajo do të jetë e kufizuar. Ndërkohë, Irani ka boshadisur disa baza në Siri që mund të jenë shenjestra kryesore të hakmarrjes së Tel Avivit. E gjithë bota pret me ankth zhvillimet në konfliktin mes Izraelit dhe Iranit që rrezikon të shndërrohet në një luftë të madhe në lindjen e mesme me pasoja katastrofike. Radha është e Izraelit të marr hak për rrebeshjen e dronëve dhe raketave iraniane të fundjavës. Teksa aleatët i kanë bërë thirrje Tel Avivit të mos e përshkallëzojë situatën, mediat amerikane citojnë burime pranë administratës Biden, të cilëve zyrtarët izraelitë kanë thënë vetëm se kundërpërgjigjja e Izraelit do të jetë e kufizuar dhe brenda territorit iranian. Qeveria izraelite është duke diskutuar prej ditësh të gjitha mundësitë se si do të kundërpërgjigjet, por nuk ka bërë publik deri më tani asnjë detaj. Po sipas mediave amerikane, Irani ka nisur largimin e trupave nga disa baza në Siri të konsideruara si objektivi më i mundshëm për të goditur nga hakmarrja izraelite. Në paradën e përvitshme ushtarake, presidenti iranian Ibrahim Raisi tha se Teherani është gati të përgjigjet hakmarrjes së Izraelit me avion bombardues taktik supersonik rus Sukhoi 24, ndërkaq Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian po planifikojnë zgjerimin e sanksioneve ndaj Iranit, që pritet të përfshijnë bllokimin e importeve të pjesëve për dronë dhe raketa. Përmbytje katastrofike kanë bërthyer disa vende të gjirit persik, ku nga fundjava janë shënuar 20 viktima. Në Dubai, rreshjet e dendura të shiut kanë përmbytur lagjet luksoze dhe aeroportin ndërkombëtar, duke shkaktuar kështu vonesa dhe anulime fluturimesh. Këto pamje të filmuara në Dubai dëshmojnë për masat katastrofike të përmbytjeve që kanë goditur disa vende të gjirit persik prej fundjavës. Këtë mërkur, numri viktimave arriti në 20. Shumica e tyre janë shënuar në Oman, ku rrugët e qyteteve dhe banesat, kryesisht ato të ultat, janë nën pushtetin e ujit. Një panoram krejt të pazakont ofron edhe Dubai, ku stuhia e rreshjeve ka përmbytur edhe lagjet luksoze, me shumë katshit simbol. Përmbytjet bllokuan për disa orë të martën edhe pistën e aeroportit ndërkombëtar të Dubai, duke shkaktuar vonesa të gjata dhe anulime të qindra fluturimeve. Qendra kombëtare meteorologjisë regjistroi në 24 orët e fundit mbi 254 mm shi, teksa mesatarja vjetore nuk shkon më tepër se 200 mm. Ekspertët thonë se ky nivel shira është krejt i pazakontë për zonat e shkëtetirës, është pasojë e çrregullimeve klimatike. Edhe vendi ynë u përfshi këtë të mërkur nga moti i keq me rrebeshje shiu, të cilat kanë shkaktuar probleme në qarkullim në disa qytete, por sinoptikanët thonë se nuk pritet apo parashikohet që të ketë përmbytje. Rreshjet e shiut kanë bërthyer thuajse gjithë territorin këtë të mërkur. Sësinë më të madhe e kanë marrë zonat veriore dhe qendrore të vendit. Rrebeshjet e herpashershme sollën edhe përmbytje lokale. Në Durrës, disa rrugë dhe lagje në Shkozet dhe plazh u mbuluan nga uji. Përpasoi këmbësorët dhe automjetet hasën vështirësi në lëvizje.
Probleme kalimtare pati edhe në qarkun e Lezhës. Sipas sinoptikanëve, ditët në vijim do të jenë më të qeta pasi nuk ka rrezik për përmbytje. Ditën e sotme në fakt ekziston mundësia për përmbytje lokale kryesisht në qarqet e Shkodrës, Lezhës, po ashtu Durrësi. Për sa i përket ditëve në vijim, parashikohet që të kemi një situatë më të qetë duke mos rrezikuar përmbytje në territorin shqiptar. Me përjashtim të së shtunës, ditët e tjera të kësaj jave parashikohen me mot të paqëndrueshëm dhe rreshje shiu. Parashikohet që dita e nesër me të sjellë një rënje të ndjeshme të temperaturave të ajrit, duke bërë që minimumet në qytetet e zonave malore të jenë edhe në minus -1 gradë Celsius, ndërsa maksimumet do të jenë jo më shumë se 19 gradë Celsius. Nisur nga kjo e mërkurë në zonat e thella malore mbi 1 metër lartësi nga niveli i detit, pritet të shfaqen edhe flokët e dëborës. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Belia i thotë se për kryeqytetin janë marrë vendimet e duhura pavarësisht kundërshtive të momentit. Belia i thotë se kundërshtarët i kanë motivuar për të ecur përpara. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Belia i mori pjesë në eventin Strategic Leadership Program i organizuar nga Akademia e Mbrojtjes së Mbretërisë së Bashkuar në bashkëpunim me ambasadën britanike në Tiranë. Për kryebashkiakun Velia, të jesh një lider i mirë, duhet të kesh aftësinë të marrësh vendimet e duhura në momentin e duhur, pavarësisht kundërshtive momentale. Disa nga vendimet që ne marrim për ditë janë vendime thellësisht banale, për ndërtuar një rrugë e cila mund kërkojë që të prishim murin e dikujt. Në këtë vërshim, ku çdo njeri është një portal, tundimi është shumë i madh që të rezervohesh për të bërë gjën e duhur, nga frika se mos nuk është popullore ose nga frika se histeria kolektive mund ta nxjerrë jashtë kontekstit. Në mandatin e tij të fundit, sekretari bashkie Velia i tha se betejat kanë anën e tyre pozitive në vendimarrje, sepse pa kundërshtar, punët nuk do të bëheshin më mirë. Fakti që kemi kundërshtar, kemi rival, ndonjëherë kemi dhe armiq të punëve tona të përbashkëta, në fakt duhet na motivoj. Se do të thotë që puna jon ka lënë një impakt dhe ka prodhuar një kundërshti. Sipas Veliajt, e rëndësishme në vendimarrje janë përfundimet dhe jo pengesat që mund të hasen gjatë detyrës. Akademia e futbollit të Manchester City, që do të ngrihet në Durrës, pritet që të marrë jetë shumë shpejt. Projekti i prezantuar pranë kryeministrisë ka si synim të tërheqë talentet e futbollit jo vetëm nga Shqipëria, por nga të gjitha vendet e rajonit. Në qendrën për hapje dhe dialog pranë kryeministrisë u prezantua projekti i kampusit sportiv të Akademisë së Futbollit të Manchester City, që do të ngrihet në Durrës. Arkitekti Marco Casamonti ka dhuruar Shqipërisë këtë projekt mbi të cilin është ndërtuar edhe Akademia e Fiorentinës në Itali. Kryeministri Rama është iniciatori i kësaj nisme që ka si objektiv rritjen e talenteve të futbollit në vend, por edhe më gjerë, në Ballkan dhe në rajon. Ky është një projekt kompleks që nuk bëhet dot vetëm. Kryesoria në këtë pikë është që federata të promovojë këtë projekt. Ne duam që të mblidhet ajka e talentit që ka ky vend. Federata është gjithë një mbështetëse e projekteve të futbollit veçanërisht për zhvillimin e të rinjve. Edhe në këtë rast nuk do të mungoj pranie saj në Akademinë e Futbollit të Manchester City. Jam shumë i sigurt që ky do jetë një projekt i suksesshëm, jo vetëm për Durrësin, po për gjithë Shqipërinë. Federata e futbollit e ka në prioritetet e saj mbështetjen e futbollit të fëmijëve dhe bën gjithçka për ta bërë atë sa më atraktiv, sa më të suksesshëm, e mbështet me bazë materiale, me investime. Akademia e futbollit të Manchester City në Durrës, me 8 fusha sportive, me bar natyral dhe një pjesë me bar artificial, një prej tyre mini stadium, pritet të ketë një ndikim të drejtë për drejtë edhe në zonën ku do ndërtohet. Projekti ka marrë miratimin e City Group dhe për ndërtimin do të përdoren materiale natyrale si dhe panele diellore për energjinë elektrike. Ndërtimi pritet të nisë shumë shpejt dhe arkitekti Casamonti premton se brenda një viti do të ketë përfunduar pjesa më e madhe e punës. Këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit për vëmendjen tuaj.